Ndërruar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tutje me emisionin. Në vijim radha është për të kaluar tek këndi intervistës dhe biseda me personalitetin e ftuar për ditën e sotme. Sot do të bisedojmë për artin, për të bukurën dhe është privilegj që të kemi të ftuar në emision një njerëz shumë të suksesshëm, është ky regjisor i teatrit Qendrim Riani. Përshëndetje Qendrim dhe mirë se na erdha. Përshëndetje Alia. Mirë se vjen. Zakonisht emrin tënd kemi mësuar ta dëgjojmë shumë kohën e fundit me çfaqje ngrat, për cilën edhe diskutojmë pjesën të mëvonshme të emisionit. Fillimisht 2017-a viti mirë ishte dhe si ka startuar 2018-a? Them drejtën, zakonisht njerëzit urojnë që në fund vit ose natën e vitit të ri urojnë që viti jashtëm të ecë më mirë. Un kam uruar që po ky vit të jetë si viti që kaloi. 2017 për mu ka qenë një ndër, ose si cikl vjetor, ka qenë shumë full, me shumë punë, kam patur rreth 4 premiera, suksese, në festivale, çmime, dhe nuk do kisha uru diçka tjetër më shumë në kuptimin profesional, në anën profesionale, se sa që 2018 t'i ngjaj 2017-s për mua në fushën time. Urojmë dhe shpresojmë gjithashtu. Përmendëm sukseset, në e flasim për të gjitha sukseset të radhazi, por fillimisht për qenë ka që sukses shumë një moshë ka që të re. Me siguri që do të ishte kjo një inspirim për të gjithë të rinjë. Cilët janë elemente që ju konkretisht keni, apo duhet një ri etiket për qenë sukses shumë? Nuk e di. Në më, që është kjo? Shpresoj dhe uroj që ajo që ka unë mendoj dhe ajo që ka unë mendoj është që gjithmonë kam besuar të puna, ku nuk jam gëzuar një suksesi pa filluar punën për punën e radhës, dhe besoj që nëse njerëzit dhe nëse gjithë të rinjtë do besojnë më shumë tek puna, të gjithë do jenë suksesshëm. Dhe kur them besojnë tek puna, të besojnë tek puna duke i falur gjithë dashurinë asaj që po e bëjnë. Pra nëse ne do të duam deri në fund, atë që po bëjmë, më thënë, përkufizim më të sakt për fjallën talent, nuk ka se sa përkufizimi të dashurosh derin pa fundësi punën që po bënë. Dhe kjo përkthehet vetë në talent. Pa. Ju, do të ja pak të fillonim që nga pjesa kur keni vendosur për të studiuar artin. Cili ishte motivi, ose cila ishte ajo shtysa që ju shtyu drejt kësaj rrugë? Sepse mund të ishte edhe letërsia, mjekësia? E kam cekur edhe një ose dy intervista tjera. Unë gjithmonë kam dashur studioj artin. Normalisht, unë vinë nga Kërqovë dhe gjimnazin e kam kryer në Kërqovë. Në kohën time të gjimnazit, ne bënim shfaqje, në atë kohë shumë më shumë se sa tash që bënë. Dhe dëshira ime për art ka qenë që atje. Me gjithë ka pas një lloj konflikti, si zakonisht që mund ndodhë në familje, në thojshë a konflikt, mes dëshirës time për të studiuar artin dhe dëshirës familjes për të studiuar mjekësi, kam dashur shumë në atë kohë të dëgjoj mëmën time, që studioja mjekësin. Por në fund fare, kur e dhe i fundi, unë përzgjodha të studioj atë që unë doja më shumë ti, dhe besoj që tash, kur unë pyes mëmën time, ajo është shumë e lumtur pse unë kam zgjedhur atë që unë kam dëshiruar. Dhe keni bërë me shumë përkushtim dhe me shumë sukses. Edhe me siguri ajo është shumë krenare për juve. Por sa ju ka përkrahur familja kur vendoset tani morët vendim për artin, sepse theksua që ato kanë dashur që ju t'jeni një mjek? Kjo është pastaj. Përkraja ka qenë e gjithanshme, nuk është, domethënë, përkundrazi. Fakti që unë nuk zgjodha mjekësinë dhe zgjodha artin, nuk kam ndikuar që mos kem përkraje. Përkundrazi, ata kanë vazhduar të përkrahen më shumë ndoshta se kur do të studioja mjekësinë, nuk e di pse, por ndonjëherë kam përshtypjen se në kuptimin e përkrahjes familjare në anën financiare, ndoshta arti është shumë më i nevojshëm dhe ka nxjerr më shumë nevoja sesa vetë mjekësia. Dhe ato kanë qenë gjithmonë aty për mua. Po, dhe ju pak më herët përmendit Kërqovën, vendlinjën tuaj, ose konkretisht Uskanën. Si e karakterizoni vendlinjën tuaj dhe në flisni për me disa fjale dhe në përshkruani faktikisht fëmirin tuaj në Kërqovë?
Unë nuk e di, por unë jam shumë i lidhur me Vendlindjen. E dua atë qytet, e dua shumë atë qytet, pavarësisht se kohët e fundit më shumë jam larg atij qyteti. Kjo jo nga fakti se nuk e dua qytetin, por nga fakti sepse në fushën që unë përpiqem të eksploroj më veten, nuk janë mundësit aty. Qyteti këndshëm, qytet që është karakteristik për dallim prej gjithë qyteteve tjera, unë i kam shkuar, jam përpjekur të shkoj deri në Rojnë, është qyteti ku bashkohen Toska me Gegen, është qyteti që ka shumë artë në vetë vete. Fëmiria aty, në skan, filore, gjimnaz, her pas here përpiqem të kthehem me punët e mia, të sjell disa nga punët e mia, të paktën ato që mund të shfaqen në Uskan, në Kërqov. Por për te dashurisë madhe që kam, unë kam një dhimbje, ose besoj që gjithë ato njerëz nga qyteti im që merren me art kanë një dhimbje në raport me faktin që në kuptimin e fushës së artit ne kemi pafund njerëz të cilët nga fakti se nuk munden të eksplorojnë brenda atij qyteti janë suksesëm jashtë, duke fillu që tek Omer Kaleshi i famshëm, tek Zeni Balazhi, dhe tek gjithë tjerët cilët janë nga i qytet, për veprojnë jashtë ati qyteti, ndoshta dhe jashtë këti shteti, për të arritur të përmbushen profesionalisht. Pa. Me që përmendet çështjen e studimit jashtë shtetit, eksplorimit brenda Kërqovës, ju keni studuar në Tiranë, në Shqipëri. Si u priti Tirana, konkretisht si e mirëprit shteti shqiptar në një farë, një gjallë që nuk është shtet as i ti, megjithatë është shqiptar. Ju sipas në disa intervista di që keni thënë kufit për juve nuk kanë shumë rëndësi. Po, nuk kanë shumë rëndësi, nëse do ta them nga këndi i studentit. Unë them që nuk e di bile se dhe një pjesë tjetër e njerëzve bëjnë disa pyetje në cilat ju duket të çuditshme përgjigja ime kur ju them që unë Tiranë jam ndjerë dhe më kam bërë të ndjehem si me qenë i Tiranës. Në asnjëherë nuk e kam ndjehë atë forcën e konkurencës brenda të ardhurit dhe të këtushmit. Përkundrazi, asnjë moment nuk kam qenë i cenzuruar në atë vend për të punuar dhe për të arritur në fushën e artit vetëm nga fakti pse unë jam i ardhur. Por kundrazi, vetëm ndoshta ka ndodhur, ose mbase kjo ndodh vetëm mesin artistëve, nga fakti që kam qenë i ardhur, kam patur mundësi, më janë hapur më shumë dyer për të punuar. Kurse pastaj të tjerat i ka sjell puna. Po të bëjmë një krahasim të themi në mes të Tiranës edhe Maqedonisë ose Shkupit, përse përket artit. Ju dijë se keni më shumë shfaqje në Tiranë. E kështojnë shumë dalime? Nga punët e mija dhe rritan ishme, unë më shumë kam punuar në teatër në Tiranë. Të shine jemi shqiptarë, gjithë ndenjë dhe eksistojnë divergjenca. Ajo që ka besoj se është më dalushme, nuk është brënda institucionit, brënda teatrit. Kemi aktor, kemi regjizor, kemi njerëz që duan të punojnë edhe këtu edhe atje. Ajo që është e dhimbshme këtu është raporti i publikut me teatrin. Raporti i publikut me artin në përgjithësi. Është e dhimbshme që ne bëjmë të njëjtën punë, çdo regjizor bën të njëjtën punë. Me një shfaqje që e jep në Shkup, me një shfaqje që e jep në Tiranë, me një shfaqje që e jep në kudo që tjetë. Dhe problemi është që në fund fare ndjehesh i papërmbushur kur bën krahasimin që në një shfaqje tënde në Tiranë i jepen 30-40 repriza dhe në një shfaqje tënde në Shkup me zi mbrihet 10. A është faji jonë që nuk dim të sjellim publikun në teatrë? A është faji, më thojza, faji vetë publikut që e ka më rahat atë qajtoren, sësa përmbushjen e vetës me artë të qëfar do lloj fushë, një orë, nuk e di. Por nëse do të gjejt dalimi është këtu, nuk është në anën tonë, mund jetë në punën tonë që a bëjmë po, jo në anën tonë, por në anën e publikut. Pa, se do të kultivuar pak më tepër arti edhe këtu të ne,
ose duhet zhvilluar pak më tepër, besoj edhe institucionet duhet të kenë një rol të rëndësishëm në këtë drejtim. Sidoqoftë jetë është çështje dallimi, domethënë dallon. Po, absolutisht dallon. Thash edhe një herë, në fund fundit destinacioni i artit është publiku. Ne punojmë sidomos fusha e teatrit punon për atë dorëgjitjen e fundit. Dhe në momentin që destinacioni nuk të përmbush, duhet me u fillu me u gjetë problemi. Dhe shpresoj që ne ta gjejmë problemin shumë shpejt, sepse po ikën koha, po bëjmë produkte, dhe këto produkte nuk arrinë, do të shojnë, ose më saktë se unë kam një parim, nuk shkon publiku për të parë një shfaqje. Shfaqja e sheh publikun. Dhe shpresoj që të punojmë aq fort sa të arrijnë shfaqjet tona në teatr, të shohin sa më shumë publik. Kur jemi të çështja e shfaqjeve, cilat janë ose kemi disa nga shfaqjet e deritanishme dhe aktorët me cilët keni punuar? Fillimisht më intereson të disa nga shfaqjet të përmendim si emra. Për hir të vërtetës, domethënë un jam pas specializimit dhe pas fakultetit jam në 3 vitin e art. 3 vitet gjys kam bërë rreth 11 shfaqje profesionale. Nga këto një pjesë të madhe e kam në Shqipëri. Nuk të mëdhem që të mos i marrë me radhë, e kam fillu me Ne vim për aje, një shfaqje e pare imja në një institucion teatri që ka qenë Teatri Kombëtar në Tiranë. Pastaj kapitulli i dytë, pastaj gjymtimi në Shkup, e kështu me radhë deri tek shfaqja e fundit Gratë. Para kësaj Shtëpia e Bernard Alvës, me që jemi të tofë, po përmend Ushtrinë e Ujit Tomasit. Them drejtën, kam patur fatin të punoj me një pjesë të aktorëve më në zë të Shqipërisë, po edhe këtu me një pjesë të aktorëve më të mirë, biles më thonë si ka mundësi që t'i zgjedh më të mirit. Po në fundit, me më të mirit bëhet puna e mirë. Sigurisht. Po çmime të cilët e keni marrë, di që keni rëmbyer edhe shumë çmime? Them drejtën, nuk pëlqen të flas për çmime, dhe sa herë që kemi marrë një çmim ose sa herë që kam marrë një çmim, vetëm intervistat që kam refuzuar kanë qenë intervistat që më kanë thirrur për me fol për çmimin që kam marrë. Por mirë, publiku duhet ta di. Kam shkuar të flas për produktet, për punën, për reklam, në thojza të punës tonë, shfaqjeve në teatr. Unë kam qenë i zgjedhur nëse do flasim për evenimente gjithë përfshirëse, kam qenë i zgjedhur dy herë, një herë kam qenë i zgjedhur si regjizori i ri më i mirë në Shqipëri, dhe herën e dytë kam qenë i zgjedhur si regjizori i vitit në Shqipëri. Po ashtu edhe këtu në Shkup, në Maqedoni, kam qenë regjizori i zgjedhur si regjizori i vitit, nëse do flasim si çmime gjithë përfshirëse. Pastaj çmime të tjera që kanë qenë çmime festivales, regjia më e mirë, shfaqja më e mirë, them drejtën, po e them me mburrje, për te i modestis, nga 11 shfaqjet mia, 9 kanë më shumë se 2 çmime. Pra, një nga këta është ajo që s'ka pas mundësi të lëviz, dhe tjetra është kjo e fundit që është Gratë, që kishte premierën dhe akoma s'ka dalë në për festivale. Pra mburëm gjithmonë me faktin se, biles më shumë mburëm me faktin që aktorët në shfaqjet e mia kanë qenë të shpërblim. Kanë marrë çmime si aktori më i mirë në festival, si roli më i realizuar në festival, shfaqja më e mirë, edhe regjia më e mirë. Dhe mbase edhe CV-ja e çmimeve që kanë shfaqjet janë edhe baza me cilën unë në një lloj forme marr ofertat e radhës për të punuar në teatr për shfaqjet e radhës. Po. Qendrim, mund të na thoni ndonjë nga regjisorët ose edhe aktorët që për juve është shumë i suksesshëm dhe që do i shërbente si model, qoftë juve po qoftë edhe të rinjve. Domethënë qoftë ai vendor ose jo. Momentalisht besoj që do nëse do t'i dish kush janë dy shembujt e mi momental. Po. Unë gjithmonë shembujt i ose më saktë i zëvendësoj, i updatoj. Shembulli im momental në kuptimin e regjisë shqiptar është Kujtim s'pa i vogël. I ndjeri Kujtim s'pa i vogël. Përpiqem që të jem
në rrugën e tij atë sa mundem, nuk besoj që mund ta mbrin, por me dëshirën e tij për të sjellë tren, me dëshirën e tij në thojza për revolucion mbi fushën, bëri shumë. Dhe nga ky këndvështrim për mua është idhulli, idhulli i konjunkturës profesionale shqiptar. Nëse do të flasim për të huaj momentalisht, përveç se ka shumë, dhe më thënë Ostermeyer, Johnson e tjerë, momentalisht për mua është regjizori gjallë, Andrej Sherban. Është një regjizor rumun që njihet si shekspirolog, po ajo është për mua idhulli momental. Pastaj, regjizor tjerë, ose njerëz të fushës, ose teoricien të fushës, si që është Grotowski, i cili është për mua idhulli i matematikës profesionale, e tjerë ka shumë. Pa. Gjithashtu ju punoni, faktisht jeni edhe ligjërues. Në flisni pak për raportin student ligjërues, ose sa i përkrahni dhe mbështetni studentët e ni? Them drejtën, puna ime me studentët nuk është puna e parë që unë adhuroj ta bëj, dhe më shkëthyër tash në një punë të parë që unë adhuroj ta bëj, nuk ka qenë. Pse, sepse aty ndjej shpresën që ato brengat e mija këtu në Maqedoni që i kemi në raport me publikun, vetëm të katoj ndjej shpresën që mund të shërojmë në thojza këtë lloj smundje të popullit për mos dëshirë edhe për mos vullnet për artë, për të parë artë, për të ndjerë artë. Dhe prandaj punoj, mundohem të punoj me studentët për të arritur që në një kohë kur ata t'jenë brenda fushës, t'jemi më shumë njerëz të cilët do ofrojmë produktet tona më gjerësisht tek publiku, dhe një lloj forme do përpiqemi të jemi më shumë njerëz për ta marrë këtë publikun për ta sjellë në teatr. Këto janë raportet në mes ligjëruesit edhe studentëve në bazë të asaj që ju jeni. Unë, domethënë, kjo që sapo thash është dëshira ime, më thojza pse unë punoj me ta. Sa e përket pastaj raporteve ndër, domethënë, a jam shokun me ta apo jam regjim diktatorial? Apo mbaj regjim diktatorial, këtë do të uroja që në një lloj forme kurdo që të keni kohë të merrni studentat e regjisë një ditë në emision, do të ishte mirë sepse janë gjenerata e parë e regjisë në Maqedoni, Shqip. Pra, dhe kjo është një ndër motivet që kemi për këtë gjeneratë. Pra, për herë të parë, gjenerata e parë, regjisorëve që do të dalin nga një shkollë në Maqedoni. Dhe shpresoj që ti keni në emision një ditë që të gjithë bashkë, ashtu si që janë të pestë, të thonë ëndrat e tyre se çfarë duan të bëjnë ato përmes regjisë në këtë treg shqiptarësh që jemi shumë pak regjisor shqiptar. Ne gjithmonë i mirëpresim dhe janë të mirë se ardhur kurdo që ato ta shohin të nevojshme dhe të arsyeshme. Do të kaloj tani tek pjesa që më pëlqen më tepër ta diskutojmë, është çështja e çfaqjes gratë, që erdhi fuqishëm kjo çfaqje në teatrin shqiptar. Na flisni pak për paraprgatitjet e kësaj çfaqje, sa kohë ju mori përgatitja, me kë keni bashkëpunuar dhe konkretisht si e priti publiku ata? Zakonisht për një çfaqje nga këndvështrimi regjizorial, minimumi i kohës që punoj unë është një vit. Përgatitjet konkrete me aktorët kanë qenë rreth 2 muaj. Unë përpiqem gjithmonë kur shkoj të bëj një shfaqje në çfarëdo teatri, mbi të gjitha të ngre problemet e vendit dhe kohës që po jeton ky popull që jeton në atë vend. Dhe pse gratë kanë qenë dy arsye. E para si arsye ka qenë që në mërinë veprave dramaturgjike, gjithmonë, ose në 90% rasteve, rolet e grave janë mbështetëse roleve të burrave. Kjo është një ndër ato vepra të pakta ku gratë janë secila shtyllë në vetë, si personazhe, dhe kjo është nga këndvështrimi profesional i parë.
Pastaj, e dyta është për ngritur ca probleme të gjinisë femërore, por jo në kuptimin patetik. Pra jam përpjekur të bëj një shfaqje ku edhe gratë e kritikojnë vetë vetë. Jam përpjekur të bëj një shfaqje ku ne në një lloj forme kemi ngritur disa pikë pyetje. Është konotacioni gjerë debati, ka konotacion gjerë debati gra apo burra, sepse ka filluar që me Adamin dhe Evën dhe do mbaroj me Adamin dhe Evën e fundit. Pra nuk është si çdo vepër tjetër që pavarësisht shtrirjes horizontale që ka si vepër, trajtohet në fund-fundit problem politik, trajtohet një histori mbretërie, trajtohet një histori një familje, trajtohet, pra, aureola e problemeve që trajton, gjithmonë është më e ngushtë se sa aureola një vepre në cilën trajtohet gratë apo burrat. Dhe në këtë lloj forme, kjo vepër krijon hapësirë horizontale për debat pa fund. Jam përpjekur shumë që të ngre problemet e grave në Maqedoni. Jam përpjekur pa fund të ngre problemet e burrave në Maqedoni trajtuara nga gratë. Dhe besoj që është një vepër në cilën e kam përmendur në një intervistë tjetër, është hera e parë që unë marr një kompliment nga një grua shumë intelektuale e cila ndjek pafundësisht teatrin. I cili komplimente dhe ka shkruar në Facebook, nuk e dija, duhet ja përmend emrin, por s'ka rëndësi. Sigurisht, nuk është problem. Thot, për herë të parë në teatr pash një shfaqje që vërtet dhem shumë. Pra, është e 11-ta dhe kam bërë komplimente pafund të ndryshme në gjitha shfaqjet, ashtu si edhe kritika. Por hera e parë që them, që më thot dikush që kjo shfaqje dhem. Pra, do të thotë se edhe burrat edhe gratë që e kanë pak të shfaqin në këndvështrimi i tyre, ju ka dhëmbur diku. Dhe jam i lumtur për këtë. Jo jam i lumtur sepse ju dhëmbë atyre, po jam i lumtur që teatri bëhet piknisje për zbuluar vendin ku na dhëmb. Dhe ne, duke zbuluar pjesën tonë të biografisë tonë jetësore, ku na dhëmb, atëherë ne në një lloj forme dal nga dal, po si dalim nga dera e teatrit, fillojmë të mendojmë për ta kuruar. Për ta mjekuar, sigurisht. Më kupton? Dhe ashtu siç i ka dhëmbur një burri në kujtesën e tij një moment problematik në raport me gratë, po ashtu mund t'i ka dhëmbur një gruaje në kujtesën e saj një problem ose një moment problematik me burrat. Dhe aq më tepër që në një lloj forme atë çka shpesh herë themi ne që gruaja është e shenjtë, nëna është e shenjtë. Jemi përpjekur gjithë bashkë që të nxjerrim skenë pse ne mendojmë se është e shenjtë. Dhe shpresoj dhe besoj që me reagimet që ka patur në para premier dhe repris, besoj që ja kemi arritur qëllimit. Ja kemi arritur qëllimit me tet aktoret, femra, teatrit shqiptar, mrekullueshme, me stafin tim, që është Fatosi, Petriti dhe Maca, gjithë kjo në krye me teatrin shqiptar. Pa. Komplimente keni pasur nga të gjitha anët, këtë kemi vërejtu dhe në përjetet sociale. Edhe kritika, që... për thënë drejten, sepse burrat pas dalin nga shfaqja që thonë, o qëndrim, shumë regjizor feminist jetë reguar në këtë shfaqje. Edhe okej, pas të dalin nga dhe thonë, o qëndrim, shumë maskilist që të reguar në këtë shfaqje. Dhe më pëlqen kjo sepse kjo fillon pas të hap debat. Po, po. Do më thënë edhe çështja me aktoret, faktikisht, sepse kanë qenë vetëm gra, ka qenë çështje që jeni ndarë i knaqur, do më thënë puna cilën e kanë kryer ato, apo përgatitje që i keni bërë për aprakisht, me se duhet kishte qenë një punë pak sa e lodhur. Zakonisht unë punoj shumë gjatë procesit provave. Normalisht kur unë gjithmonë e them, provat kanë lodhen e vete. Stresi psiqik ka lodhen e vete gjatë procesit provave. Por gjithçka
që ndodh gjatë provave, qoftë edhe në thojza nëse do llogarisja negative, sepse nuk ndodh asgjë negative në prova, sepse gjithçka që ka ndodhur ndodh për hir të dëshirës së madhe për të nxjerrë më të mirën e mundshme në premier, kur del një premier e suksesshme dhe kur del një premier që neve na përmbush emocionalisht, harrohet. Dhe lumturia e provave, qoftë edhe lumturia më ndelire e mundshme që mund të ndodhi, në momentin që ne nuk përmbushemi nga premiera, prap harrohet. Dhe unë gjithmonë nuk e konsideroj fare lodhjen e provave, nuk e konsideroj fare atë që ka ndodhur në prova, sepse qëllimi kryesor i imi është që ne të përmbushemi aq sa mundemi dhe të arrijmë qëllimet aq sa mundemi. Nuk ndryshohet bota me një shfaqje. Nuk ndryshohet as teatri me një shfaqje. Me një shfaqje ne mund të vëmë vetëm disa pikë pyetje për të menduar që publiku të ndryshoj diçka. Kaq, a do ndryshosh punë tjetër? Por në momentin që ne përmbushemi në premier, atë ne jemi të lumtur. Dhe përmbushja e kësaj premiere harron gjithë lodhjen e provave. Dhe unë besoj që ato gra i arritën qëllimit. I arritën qëllimit sepse ato kanë thënë edhe të vërtetat vetat personale në shfaqje. Ata kanë futur përveç qenjen e tyre si aktore, kanë futur edhe qenjen e tyre si njerëz në shfaqje. E kjo është shumë e rëndësishme, dhe kjo nuk ndodh shpesh. Pa, do të ja përveç tani më përfundoj shfaqja, do të dija pak edhe në lidhje me planet e së ardhmes, për në base do tjetë befasi për publikun dhe do e prishim befasin para prakisht. Keni një plan konkret ose ja keni lënë kohës? Jo, direkt filloj. Nesër rikthehem Tiranë për të filluar me përgatitjet për shfaqjen e radhës. Kam tre projekte këtë vit dhe nga tre projekte këtë vit, njëri nga këto është në Teatrin Kombëtar në Tiranë, që unë e llogaris pak më serioz. Serios janë të treja, por më të madh. Dhe besoj që ky vit do na kapi posi vitin që iku me katër premier, që dikush thot i ke shumë, dhe vërtet ndoshta janë shumë, për një regjisor maksimumi 2 janë okay, por them që mosha ime ka energji për të bërë akoma më shumë tani, në mënyrë që kur të filloj të shteret energjia, të jemi më rahat. Sigurisht. Cilat dhe tishtë e porosia, ose në basen dhe falenderim publik për dikë, ose ndo një këshil, porosi për të rinjët, që dëshirojnë të meren me artë? Qërë të i kishe porositur? Nëse do të bëja një falenderim, do i kësha njësër prej të familja ime, që ka qenë gjithmon përkrasja në gjithë hapat e mi. Falenderimi i dytë gjithmon ka shkuar për ato që më kanë ndërtuar profesionalisht, që janë shkolla ime, pedagogët e mi. Dhe falënderimi i tretë gjithmonë ka qenë dhe është nga aktori i parë që kam punuar në çdo teatr deri tek punëtori i fundit i skenës, i cili ka ngulur qoftë edhe një ngosht në projektet e mia teatrore. Pra gjitha stafet e këtyre shfaqjeve që kam bërë tani, gjitha teatrët që më kanë hapur dyert drejt tani, janë rënja e suksesit tim. Porosia, nëse do thoja porosi për të rinj, porosia për të rinjt është që janë fushën e artit, në gjitha fushat e mundshme. Kur nuk vjen vullneti për punën vetë, vullnetin për të punuar të sjellë dashuria për punën, dhe uroj që ky lloj pesimizmi i thellë që është në të rinj dhe në moshën time e mbrapa të përkthehet në vullnet për punë, sepse unë mendoj që vetëm puna e bën njeriu njeri. Le ta dashurojmë punën më shumë se sa frikën nga puna. Qëndrimu, nuk besoj që do të kishte porosi më të bukur për përmbylljet kësaj interviste. Ne ju falenderojmë shumë që keni ndarë nga koha, me qenë se janë edhe ditët e festës, për që jenë pjesë në misionin tonë, ju dëshirojmë shumë suksese në gjithë karierën tuaj. Faleminderit edhe juve. Ishte kënaqësi. Ndëruar shikues, ka qenë kjo pjesa me të ftuarin apo personalitetin e ditës për sot. Ju vazhdojnë dhe mtuqe që ndroni me ne, në të shkëputemi për ndjekur një blok të shkurtër muzikore dhe rikthejmë në studio për përmbylljen e emisionit edhe për ditën e sotme.